Ne jemi gati për të nisur me gatimin ton të parë. Jemi gati të dashur Anvisa, ju përshëndes dhe fillojmë këtu me recetat që kemi përzgjedhur sot. Dy receta të thjeshta, të shpejta, ekonomike dhe sigurisht të shëndetshme. Do të fillojmë me recetën e parë që neve sot kemi përzgjedhur, siç e shikoni këtu kemi spinaq, kemi gjiz, erza kopër majdanozë, qep të njoma, ar moskati, feta buke kam unë dy, të cilat i kam grirë në makinë grirëse dhe i kam bërë thërmia kështu. Që mund të përdoni galet, si themi ne, dhe ajo buke thekur është, por s'ka problem, një fetë buke është mirë në këtu, le pjesë tulit për ta bërë këtë mënyrë dhe e kemi bërë zgjidhjen. Ose mund të përdoni një lugë miell misri, sepse do ta duhet të shikoni se ku do ta hedhim këtë. Gjithashtu vaj ulliri dhe vezë. Një katër kokra vezë që ta bëjmë më të plot për të kaluar vaktin e drekës. Kjo është si një lloj recet, një gatim. Fillojmë njëherë për ta përgatitur këtë recetën e parë dhe sigurisht si fillimisht do të hedhim këtu gjysmën e sasisë së vajs, se gjysmën do ta hedhë pjesa e gjizës. Do të hedhë këto qepët e njoma të më zbuten pak. Hedhim qepët. Vazhdimisht kemi përmendur dhe kemi thënë se sa të rëndësishme janë konsumimi vezët dhe në familjen tonë, domos me tani s'është ditën me një kokur vezë, duke patur parasysh vlerat shëndetësore që ajo ka. Dhe vezët aiba, siç kam unë në dorë, janë vezë të pasuruara me omega 3, të pasuruara me omega 3. Sigurisht për këtë shëndetin që ne duam të jetë i tillë për gjithë familjet, të jetë i mirë, i pasur me gjitha vlerat ushqimore që duam të organizojmë komplet receta dhe dietën ushqimore ditore. Konsumimi i vezëve aiba ju mbron zemrën, ul rrezikun e diabetit, eviton plakin e qelizave, forson sistemin imunitar, ndihmon zhvillimin e fetusit. Janë vezë, si që thash, të pasuruara me omega 3. Ndaj dhe që ndryshe vezët omega 3 dhe ne nuk e ndajmë nga gatime tona. Besoj këtë e keni vërë edhe ju, ku kemi përdorur në recetat të ndryshme, dhe mos të gjatë kësa jave, kemi ofruar se kemi të pruar. Kemi përdorur. Faktikisht neve i themi këtë gatimin, por nuk është e thanë. Kemi këtë, kemi dhe gatimin tjetë që nuk do të kemi vezë. Kështu që përzgjedhin Anvisat, o njërin o tjetrin, në fund fare do të keni dhe një mbërësir të thjesht, që do të bëhet me banane, me pak gjalp, pak mjalt, ara. Me kajt me tre përbërës. Do të edhim tani edhe spinakin në mënyrë gradualet në zbutet dhe ndërtojmë tavën. Pra, që për njëma, spinaq, i lëm të ullë nivelin e vetë. Edhe erzat i hodhë më për para. Spinaqit. Majdanozë dhe kopër. Do t'i vendos kapakun që të më ullën, do me thëmë të zbuten shpejt. Po. Dhe ne shkëputemi për një ndërprerje të shkurtër publicitare, për të rikthyer dhe për të vazhduar me recetën tonë. Jemi rikthyer, vazhdojmë në kuzhinën tonë me përgatitjen e spinaqit në furrë. Që kemi kavardisur ato qepët e njoma. Qepët e njoma, kemi hedhur kopër majdanoz, më mbrapa shtuam spinaqin në mënyrë graduale dhe kemi gati shumë shpejt, as për 2 minuta, 2-3 bëhet spinaqi gati. Do ta lëmë aty për momentin dhe rikthehem këtu. Ktu kam gjizën të cilën këtu brenda do t'i hedh. Tham gjysmën e sasisë së vajit e hedhim tek spinaqi dhe gjysmën e hedhim këtu te pjesa e gjizës. Ndoshta edhe më pak se gjysmë, se do hedhë pak tek pjesa e vezëve. Do t'i hedh armoskati këtu. Nuk i hedh piper, po do t'i hedh ara moskati. I shkon bulmetit ara moskati dhe jep një tjetër shije. Pak gjëra të vogla, ndërhyrje të vogla që mund të bëjmë në kuzhinë, bëjnë diferencën në gatimin tonë dhe në shijet tona. Atëre, një përzierje këto. Edhe më mbrapa si veprojmë. Luajm pak tavën, qoftë me vaj, qoftë edhe me pakës gjalpë. Mund të aprapim edhe kshunik. Dhe aty do të shtojmë? 3 metrë e bukës në këta mënyrë. Kjo mban lagështirën e spinaqit, pra ndaj hidhet. Edhe e kemi edhe si, si thua, si pjesë... Si një shtres. Shtres. Shtres të parë. Ashtu, tani hedhim spinaqin. Ma dje, do të thoshja. Edhe lëngje do t'i hedhë të spinaqit. Sepse... Si që e patë, neve hodhëm. Bukën, që të përfitë lëngjët e kulluara prej spinaqit edhe qepëve. Edhe pak, të hapim pakës ashtu. Të hedhim gjizën.
Vetëm gjizën me edhe pak spinaq do ta hedh pak më mbrapa. Edhe vaj ulliri, ja? Po. Nuk do të shtojmë vezët. Hidhe, hidhe gjizën kështu. Jo. Vezët nuk do t'i hedh, do t'i hedh sy. Do t'i hedhim sy. Okej. Prandaj dhe nuk i hedh. Ma përhapi në të gjitha të. Shtojmë dhe këtë pak spinaqin që na ka mbetur. Me thënë që të përzihet pak a shumë, po mos ta përzihem bashk në spinaq, ta hedhim kështu si në një lloj shtrese. Që të na mbajë formën e mirë gjiza, prandaj e bëj këtë gjë. Jo se si mundet, po. Ja. Hapim tani, Nikit lutem, ja. Një kështu, më thënë. Folez këtu. Ku do të shtojmë vezët? Do shtojmë vezët. Një vezë për person. Mjaftueshëm, se kemi gjizën, kemi gjizë, kemi spinaqe dhe kështu nga një vezë mirë është. E vendosim për të pjekur dhe do të rikthehemi me recetën tjetër. Kemi kungu, speca, domate, shumë që do të sajojmë me atë recetë. Një nga një këto. Për këto s'ke nevojë se i kemi të freskëta të garantuara. Sigurisht që kemi të garantuara. Tek vezët do të shtojmë pak kripë, besoj dhe pak kripë, po dhe mund ta shtojmë niki pak kripë. Dhe ndërkohë e vendosim për të pjekur në furrë. Shihemi në pjesën tjetër, kripë dhe pak vaj për shkëlqimin dhe për shije. Besoj kur të rihemi rikthyer do të kemi mundësi ta servirim të parën këtë recetë. Bëhemi gati tani për një tavë e cila do tjetë me kunguj, me speca dhe me domate. Katerina? Po, kemi kunguj të cilat faktikisht unë kam filluar dhe i kam pjekur në furë këtë kunguj. I kam bërë gati në furë më falni. Në tigan që nuk gjithë, por mund t'i bërë edhe në furë, pse jo, duke i bërë në feca dhe në një letër, shtroni një letër guzhine, e vendosni dhe mbi to vendosni fecat e kungullit, cilat më përpara keni spërkatur me pak krip edhe me pak vaj. Më për t'i pjekur, dua që të më zbuten këto. Dhe më mbrapa përveç se këtyre kungujve, 3-4 kunguj se më për të pregatitur këto, do të kemi edhe speca. Specat, shqyqyr zoti neve në për trege i gjim në gjyrat të ndryshme. Po, dhe sigurisht janë akoma dhe dua t'ju them që janë akoma dhe më të shishme këto tani të sezonit të fundit. Dhe, kur janë dhe shumë ngjyrshe, përveç se që na japin atë, si thua, ndjesinë e mirë e ngjyrave, po na japin dhe shijen e mirë për vlerat ushqimore që përmban çdo lloj ngjyre e specit. To të cilat i kam prerë kështu në radhë. Kam rreth 50 gram djath kaçkavall, nëse ju ndodhet, mundet ta hidhni, nëse nuk ndodhet, nuk ka problem, nuk është ndonjë gjë që është e domosdoshme. Shtesë është gjë e mirë. Qep ose ndonjë preshë, varet çfarë mund të keni edhe njërin dhe tjetrin e keni. Mund të shtoni gjysmë preshë ose edhe një qep, një 2-3 thelpinj hudhër. Do të përgatisim një salcë me domate, 2-3 kokra domate, të cilat i hiqni pjesën e cipës dhe mundësisht në momentin që ju i grini në kubik të vegjël dhe nëse i grini në dras, ato ngelen vetë, si thua, farzat në pjesën më të shumtat në pjesën e drasës. Kështu që merrni pjesën e tulit juve dhe do të keni pastaj edhe një pure domate, gjysmë filxhani pure domate. Nëse nuk keni, do të hidhni një lugë salcë, të cilën do ta shkrini me një lugë ujë. Të gjitha këto tani ne do të fillojmë nga salca fillimisht. Do t'i hedhim në tenxhere domaten e freskët. Do të hedhim edhe këtë pure domate. Do të shtojmë këtu brenda një lugë uthull, një lugë sheqer. Mos keni merak për punën e sheqerit, se keni idenë se sa salcë të mirë dhe të shishme. Nëse keni problem me diabetikët, mos e hidhni. Mund të shtoni shumë pak një majës, sepse i hep shumë shije faktikisht, por kujdes kur jeni me probleme shëndetësore. Gjithashtu i hedhim edhe pak skrip, që të na lidhet do me thamë salca, edhe pak vaj do t'i hedhë këtu të kë pjesa e salcës. Tani, në tiganin tjetër, do të hedhim vajin tjetër dhe do të shtojmë këtu qepën, hudhrën, çfarë të keni, ju thash. Pam. Kemi lugën andi. Kjo është një recetë kështu baze e një dreke, besoj se do të ketë po, gjitha elementet. Po, jo, është fiks recetë dreke, do me thënë. Është gatim për drekë. Ska gjithë se po e të razojme këtë një qikë, së pjeshtë për të atrazuar një qikë. Do t'i vë kapakun, do të zbutet salca dhe do t'a kemi gati. Dhe si do të bëhet kjo recet? Tek pjesa e qepëve, sa të na bëhen gati qepët, do të shtojmë specat që të na zbuten ato bashkë me qepët. Si që shikoni, e kam të bërë gati pjesën
e kungujve. Po, janë pjekur, i marim dhe i vendosim këte. Mund t'i vendosim ande. Fillimisht do filloj me salcë, Niki, sepse do vendosim një shtresë salcë, pasaj do vendosim një shtresë kunguj, do hedhim pjesën e specave, kam atë lugën e drurit ande, Niki, mund t'ma gjesht lutem. Hedhim këto specat. Ndërko, unë do atë ifnim një sy tavës me spinaq, ndo shta është... Dhe mund t'a shikojmë sepse mund edhe t'jetë bërgati, e? I heqim dhe këto. Vetëm vezë do të prisim që të më pikseshin dhe ishte gati. Tani pak krip këtu, kujdes të kripa sepse krip të salca, pakës krip këtu, pakës kemi hedhur edhe të pjesa e kungujve. Pra si që shikoni, të gjitha produktit i u hedhim nga pak krip që të shiojnë. Jo kripën të gjithë njerës, nga pak në të gjitha situash. Po lëm edhe pak tavën, po mund të lëm, sa të nazbuten këto. Dhe, ndërkohë, sa të nazbuten këto, neve gjerim do me thënë të themi dhe për recetën e radhës. Që për recetë të radhës, ne sot do të bëjmë edhe një ëmbëlsirë. Të themi produkte do me thënë që do të nadojnë, por jo se do të realizojmë tani, do të lëmë do me thënë do të përfundojmë tani. Banane, gjalp edhe? Edhe mjaltë. Mjaltë dhe arat nuk i kam, tu do t'i nxjerë. Por edhe me kosë, do të shëqërojnë me kosë, me një kosë të kulluar, që bëjnë shumë të mira edhe të shishme. Do të piqet banani, apo jo se dhe titulli recetës dhe tillë është banane të pjekur, në një tigan që nuk ngjitet, do ta shkrim. Ja, po lexoj përbërësit, sepse i kemi në ekran. 2-3 banane, një lugë gjalp, 200-400 gram kos të kulluar, një filxhan ara, një lugë supe kanell dhe 2-3 lugë gjelle mjalt. Është një mbërësit shumë e shpejt e cila dhe të na vinë në ndim në ato rast dhe në ato momente kur duam të gatuajmë një mbërësit, por nuk kemi shumë përbërës në shtëpi, dhe për të ndryshuar, ndoshta janë më dhe është e shëndetshme faktikisht, qoftë banania, qoftë situash me pak gjalp, se nuk është se po hedhim shumë gjalp, edhe mjalti, arat, kosi, janë produkte të cilat mund të kalojmë një vakt, mund të kalojmë vaktin situash të mëngjezit, ose edhe të mbasdite, sepse janë vërtet të shumë të mira. Edhe pak duan këto, du me thënë që të më zbute, dhe të them për pjesën e domates. Duhet, nuk është bërë plotësisht gati, por ne sigurisht që do të nxitojmë recetën. Zonjat në shtëpi duan temperaturë të ullët, jo të lartë që të bëhet gati, duan nja 15-10-15 minuta që të realizohet e të bëhet ajo salsa, që të ngelin lëngjet e saja, dhe të zbutet domatja. Edhe pak dhe do të kemi gati pjesën e salsës. Ndërkohë, ta vëqet më ndimon. Dhe njerë po bëj një përmbledhje, dhe risa të pilëm pako dhe specave të zbuten. Tava është me kunguj, speca dhe domate. Dhe të përfundoj në fur, pasi të kemi zbutur para prakish në tigan përbërësit kryesor. 3-4 kunguj të njom i kemi prerë në mënyrë gjatësore dhe janë pjekur. 4-5 speca të kuqe dhe jeshile të prera në rafë. Një qep të thatë, 2-3 thelpinj hudhër, 3-4 domate, një lugë salcë ose gjysën filxhani pure domateje, ose të dyja bashkë, 4 lugë gjelle vajulliri, një lugë supe uthull, një lugë supe sheqer, krip, piper të zi, piper të kuq, 50 gram djath katshkaval, sigurisht në fund për ta. Atëre, sa dhe një bilezoje, tabelën me përbërësit që neve do të na duen, sigurisht që neve kemi nxituar temperaturën këtu për të na u bërë gati, thash që temperatura e ullët është gjithmonë ajo që na jep rezultatin e mirë në gatime tona. Salca e domates është gati. Do të përzijem tani dhe rikthemi këtu të pjesa e tavës. Mund të ma e kësh Nikit lutem atë kuqen? Kemi lyre ndërko para prakisht. Hedhim gjysmën e sasisë të domates. Po. Talëm diku këtu. Po, dhe të shtrojmë tani besoj. Dhe të shtrojmë këto. Një kapsila. Ja, se po i marim. Ish vendos dhe këto këtu se duan temperaturë të lartë. Ne i vendosim njëra pas tjetërës, pra mbi salcën e domates. Vendosim pas dhe përbërësit. Jam perimet të cilat butin shumë shpet këto. Kështu tani marim dhe i vendosim me radhë. Ndjet ajo era e salcës që dikur kemi bërë dhe mbanim të konservuar. E pra, në shikon se sa aromë të mirë jep domatja kur i bëjmë këtë lojë, si tu ashtë
zirje me këto përbërës, edhe e shijojmë. E kemi gati. Tani specat. Do të hedhim edhe specat, me hudrat, me qepët, do shta ndonjë presh, janë produktet e dimrit këto. Mundet i lënit edhe pakës që të zbuteshim, po s'ka problem, ato do përfundojnë në fur, edhe në mënyrën, do me thënë, kaqë thjesht zbutje, për sëri ato do të bëjnë shumë të mira. Vendosim për sëri këtë shtresën me kungujt. Pra, ideja dhe kuptimi është që si ta përdorim, si ti përdorim perimet sa më shumë në gatimet tona, në çfarë mënyre, në çfarë recetash, që jo vetëm të shijojmë, por edhe të ushqemi. Mënyra se si i rregullojmë, domethënë bëjnë pak si më ndryshe, nuk na bëjnë të rëndomta dhe të themi ashtu, kemi turli sot, turli me kungull speca. Kështu e kemi si një tavë, e kemi pak si më ndryshe. Atëherë hedhim përsëri këtë salcën, që kjo salca i jep shumë shije faktikisht. Atë që thash në fillim fare, pak ndryshime të vogla dhe sjellim një gatim ndryshe. Dhe një shije tjetër që do të jetë e kënaqshme, të thehur, nuk e di, çfarë shije mund të jetë këtë më. Kjo shoqërohet me pak djath. Po, siç shoqërohet turlia. Po. Okej, më e bëmë të përfunduar këtë. Djathi në fund fare pra, djathin edhe në fur për të pjekur. Edhe kjo në furë, futim një tavë, nxjerrim tjetrën dhe gatimet tona sot kanë qenë të dyja për në furë. Nëse anvisat u gjendet pak djathtë kaçka vao, sigurisht që i jep një tjetër shije, bëhet më e plot, por dhe nëse nuk e kanë, siç e hodhëm neve salcën, mund ta vendosin në furë për të pjekur. E kemi gati. E merr një pikë. Kështu që po e vendos tavën për të pjekur. Mund ta vendosim nikin. I shmangim këto gjërat. Dhe kalojmë tek receta e radhës. Ja, po sjell edhe tavën e spinaqit. Sa po ka përfunduar, besoj se nuk kam shumë nevojë, ëh. Jo. Pikësia e vezëve. Jo, sepse vezët duam që të jep pak të buta dhe gjithmonë shija e vezës, edhe si thua, më të shëndetshme janë kur janë pak të buta, jo të jenë plotësisht të thata. Shumë e mirë dhe e shijshme. Edhe më pëlqen që dhe spinaqi ka mbajtur atë ngjyrën e vet dhe që të arrihet ky rezultat është ajo. Do ta lëm pak që të patjetër që duhet lënë të qetësohet, del kështu si patjetër që duhet të ngelet të qetësohet dhe ajo që thash për punën e spinakit është ajo që neve duhet ta hedhim në mënyrë graduale, jo të gjithë një herë. Kështu që vepruam edhe një herë përbërësit e tavës me spinaq në furr, me gjizë këtë herë, 800 gram spinaq, një tuf qep të njoma, një tuf koper, 250 gram gjizë, 4 vezë, 2-3 lug gjelle vaj ulliri, një lug gjalp, 50 gram djath kaçkavall, 2 feta buk, tuli i grirë në makinë grirëse, tuli i 2 fetave të bukës, krip, piper dhe arë moskat. Fillimisht në i tavë të lyër me gjalp apo me vaj ulliri, kemi shtruar bukën, tulin e bukës të grirë në makinë grirëse, për të kryuar atë shtresën e parë. Më pas, në i tigam, kemi kavardisur qepët, kemi hedhur qep të njoma, kemi hedhur koper majdanus, kemi shtuar gradualisht edhe spinaqin, duke i trazduar dhe duke i zbutur pak, duke ullur atë volumin. Më pas, kemi shtruar gjysmën e kësaj mase mbi buk, apo jo Katerina? Po, sepse kemi thërmuar një me dy feta buk, sikur dhe dy feta buk të hidhin, nuk është problem. Do të përfitet një gjithë. Mirë, përfitet dhe keni gjellë edhe buk e gjellë. Buk e gjellë, nuk shtojmë më pas kur në konsumojmë. Më pas, e kemi nevojë, neve na pëlqen buka shqiptare, duam e... Se eliminojmë fakt, faktikisht, jemi dhe punëtor, vëlla, kur punojmë, duhet të konsumojmë dhe buk. Si mund të punosh pa ngrënë buk? Ashtu, Katerina është pro bukës. Po, pro gjithçka e ka nevojë organizmi. Unë jam pro. Nëse na ikën vëmendja nga receta, se kalojmë nga një degë në tjetrën. Pra, shtruam shtresën me spinaq. Më pas gjizën, hodhëm vendet në vendet përkatëse edhe 4 kokra vezë, përkatëm me krip, piper të zi dhe vaj ulliri. I hodhëm po të doni edhe djath kaçkavall, nëse i keni, nëse s'e keni. Po, nëse i pjekim. Pra kjo ishte e përmbledhur sipër këtyre vezëve. Po, që të ndriçojnë vajin edhe. Marrin pak dhe të na piqen, sepse i pjek vaj në një farë mënyre. Tani do të shkëputemi pak për publicitet dhe të rikthehemi me ëmbëlsirën, me banane dhe mjalt, arra dhe edhe kos të kulluar, cilin e kemi në frigorifer. Pas pak. Takohemi në pjesën e fundit të gatimit, kemi përgatitur dy receta. Niki, më të mbyllim. Dhe tani ta mbyllim me një ëmbëlsirë apo jo? Patjetër, një ëmbëlsirë që përgatitet me banane, me mjalt, me arra, me gjalp.
këto janë për bërësit, por mesesh do të shoqirojmë me kosë, që kosin e kemi në frigorifer. Në fund, kur ta paletisim, e servirim dhe me kosë pulluar. Do lëmë pjatën vetëm që do vendosim atë pjatancën që kemi me kosë, edhe fillojmë dhe pregatisim. Vendosim një tigan njëherë që të marrë temperaturë, do hedhim gjalpin dhe do ta filloj gjysmat e arave do t'i hedh brenda tek gjalpi që të nxjerrin ato aromat e mira dhe aty pasaj do të pjekë edhe bananen. Pra hedhim gjalpin. Do të kemi dhe arat, të mshojmë dhe ato aromën e vet dhe yndyrën e vet, por gjalpi jep mundësi që të përzien yndyrat e arave dhe yndyrat e, domethënë, nga gjalpi. Bimore edhe shtazore, dy yndyrna. Këto i lëm këtu. Bananet pasi i qërojmë, do t'i presim në feta, apo jo? Faktikisht, do t'i presim kështu të mdhaja niki, se tona trete nëse i presim në fetza. Kështu që i duham që t'jen të plota. Ka një pjesë për person. Dhe i hedhim bananet, të hedhim edhe bananet tjetër, ndërkohë më më vjen aroma e gjelës. Tavës, duhet të qëndroj edhe pak, sa të mbaroj e mbëlsira dhe ne do të servirim, ndërkohë tava me spinaq të laj pak duar të. Êshtë fiks në fazën ku ne mund të servirim, mund të presim të tavë, të vendosur në pjatë. Sa bëhen bananet, ne mund të merem i pak me tavën, apo jo, Katerina, që të tregojmë dhe shtresat e përdorura njëra pas tjetërës. Ti bëj një situash përzjeri, që ti këte nga nga tjetër, që të piqen edhe nga nga tjetër. Kjo lloj recete, kështu si që i kemi tani, mund të shtojmë në një teke konjak, edhe ndezim për të bërë flambe. Do me thënë, i jep një tjetër atmosferë, kur kemi miqë në shpi, do me thënë, këshu për të bërë diçka si duket lezeqëm dhe bukur, dhe sigurisht që merë dhe shije në konjakut, me një tjetër shije. Por, do të asilë në mënyrë më të thjesht, thjesht kështu, si i kam vendosur, i kam pjekur, i hek tani kështu më njanë, sepse është mjaftushëm pjekja e tyre, do t'i jetë pak mjalt në të moment, edhe mjaltin tjetër gjatë momentit të servirjes. Dhe Niki, të lutem, në frigorifer, unë kam kosin e kulluar, që e kam tëftot. Jo, në frigorifer. Po, po do marrë dhe tavë. A, do marrë se thush. Një rrugë e dy punë. Me ndova, thash, mësë. Kosë të kulluar, e kemi nëzirë lug-lug, për ta serviru bashkë me banane. Ja, mund të vendosim kosin këtu, sepse dua që të ashtu shumir. Tu kam kosin. Do të shtoj tani edhe bananet të cilat... Doja të merja tavën, Katerina, sepse nuk doja që të erësohesh e më tepër sasia e djathit kaçkaval të vendosur si për tavës, ndaj dhe servira këtu në kratë spinaqit. Kjo është tava me speca, me kunguj dhe me domate. Që është e vërteta edhe kjo... A i shpetu bu kjo mbëlsira? Po kjo është e qastit. Pra, kos të kulluar që du të vendosim... Në një tas. Dale t'i hedhim tani edhe. Këtë kemi mundësi, bananet cilat i poqë me gjalp, po dhe ma t'u dhe ara, edhe mjaltim për... Dhe këto arat e pjekura. Ndërko, me konjak për ta shuar gjatë kohës që bananet piqen, nëse e kemi në shtëpi, për t'marë dhe aromën e konjakut, por... I jep një tjetër shie. Një tjetër shie, pa tjetër. Ja, kjo është mbëlsira. Edhe, do një, po s'ka nevoj, jo, nuk po i hedhë, do t'alë me ato mjaftushëm e ato arat që ka, vesh se në një borzi lok, për të ndryshuar edhe në gjyrën, por sigurisht që i jep edhe tjetër shie. Okej, mbëlsirim cilin e kishim në fund, dhe me nduam që të mbyllim një mbëlsir, po që sigurisht mori dhe atë vëmëndje dhe rëndësin e veçanë, pas ka qënë shumë e thjesht si ndërtim. E thjesht, por më besoni, shumë e shishme. Dhe pse jo dhe shëndechme, do thuash pak gjalpë. Po kemi nevoj, dimër tani, kemi nevoj dhe për imbyrna, do më të gjitha. Nga të gjitha. Tani, të spostojmë pak dhe servirim recetat atërë të e më pashme, për parasit të ndajemi me shikuesit.
Tava është me spinaq me gjizë dhe vezë. Një shtres bukë, si që thamë, për zonjat cilat tani e kanë hapur ekranin. Bukë e gjellë. E shikon se sa e ndihmoj buka, Niki? Po. Ajo shtresa e bukës që neve bëm në fund, i dha, me thënë, një ndimes. Ndërkohë shënoni dhe përbërësit e kësaj taze, spinaq pra me gjizë në furë, 800 gram spinaq, një tuf qep të njoma, një tuf koper, 250 gram gjizë, 4 vezë, 2-3 lukë gjelë e vajulliri, një lukë gjalpë, 50 gram djath kaçkaval, 2 feta bukë, tulli griri tyre, dhe krip, piper të zi, arë moskat, duke që nëse përdorim spinaqin, e kemi thënë disa herë që aji shkon duke i shtuar pa edhe arën moskat. Pak vaj ulliri, sa i shkon, sa i loj recete, i shkon shumë. E kemi përfunduar këtë. Këtë tjetërë, pa nëzirim dhe të djega, ju Niki. Ja, këtu. Ska, dita. Kisha një tjetër spatula ti, po ja, presim edhe këtë. Kjo do qëndruar faktikisht, këtë të ashtë të lidhen. Një spatul tjetër që mos të kullojnë lëngjët. Mos të kullojnë lëngjët, po... Ja, neve do t'i duaj të qëndron të akoma. Të përthitheshin më mirë, okej, lëngjet, por që gjithsesi është një sugjerim i mirë për drekën e sot me të zonjave tona. Ajo me që nuk ka këshu jeshilloj, dhe mua nga që më pëlqenjë shumë këto, do i hedhë një për të thyrë në gjyre. Edhe ani e merë gati, do me thërë. Mërkujem tavat, se kemi serviru në pjata. Qa të themi tjetër, këto ishin tre recetat që sugjeruan për ditën e sotme. Shpresojmë që dita tjetë sa më e shëndetshme, dhe të keni sa më tepër shëndet në të ditë ku shëndeti është për fjalla. Dhe shëndeti vjen nga stomaku, do me thënë nga mënyra të ushqyerit. Dieta ushqimore ka shumë rëndësi, mënyra të ndryshme egzistojnë pa fund për të forcuar imunitetin tonë. Të lumë shinduar, Katerina. Falimderit të Niki, kënajsi që ndaj këtë emision bashkë me ti. Gjithashtu edhe për mua, ju kujtojmë se do t'i keni recetat absolutisht në rubrikën gatimin në balkanweb.com, por gjithsesi edhe në faqe zyrtare në YouTube të News 24 Albania. Klikoni për recetat të tjera dhe për t'u rikthyer sa herë që ato ju kanë lënë bresa dhe shije në familjen tuaj. Ju përshëndesim nga kuzhina jonë. Miru pafshim, kalofshi bukur. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.